është në kuadër të projekteve për rilindjen urbane të qyteteve dhe mendoj që i jep një nxitje shumë të mirë edhe një jetese më cilësore të qytetarëve këtu, po edhe nxit zhvillimin e turizmit. Qëllimi i dytë është patjetër për të parë mundësinë që gjithë kjo krahinë, Bureli, krahina e Matit, të intensifikojë përpjekjet bashkë me Ministrinë e Zhvillimit Urban dhe Turizmit për tërheqjen e sa më shumë turistëve edhe për ta kthyer në një destinacion të preferuar turistik brenda vendit. Mendoj që i ka të gjitha kapacitetet, është e bekuar nga Zoti, nga natyra me bukuritë, me parqet, me mikpritjen dhe bujarin që është tradicionale e kësaj krahine, me kostumografin, me kulinarin, kështu që mendoj që zhvillimi urban, rilindja e këti sheshi, e këti qyteti, dhe investimet në fushën e promovimit të turizmit të zonës, janë dy fusha për cilën Ministria Zhvillimit Urban dhe Turizmit është angazhuar dhe plotësisht në mbështetje të bashkisë dhe të qytetarve këtu për ti vërtet për t'i dhënë një fizionomi tjetër këtij qyteti. Të dyja janë të mundshme. Në strategjinë e zhvillimit turizmit 2014-2020 ne mbështetemi dhe mbështesim njësitë vendore në projektet e tyre, mbështetemi në kapacitetet që kanë për zhvillimin e produktit turistik. Unë doja të theksoja që i gjithë lumi i Matit, i gjithë liçeni i Ulzës i Shkopetit kanë mundësi pafund për zhvillimin e turizmit aventurës. Në kuadrin e promovimit të paketave turistike rajonale, që ne si Ministri në bashkëpunim me Agjensinë Kombëtare e Turizmit dhe me Agjensinë e Udhëtarëve Ndërkombëtar, kemi promovuar rafting apo kanoe në këtë lumë të Matit edhe në liçen. Së fundmi, të thosha në muaj ngusht, është bërë një udhëtim për promovimin e turizmit të aventurës, Shqipëri, Maqedoni, Kosovë dhe në këtë paket rajonale turistike dhe krahine e Matit është e përfshirë dhe mendoj që do t'i japi një nxitje zhvillimit të turizmit në këtë zonë fal edhe kontributit të njësisë vendore dhe mbështetjes konkrete që ne do t'i japim. Së fundmi në prestigjozën Lonely Planet rafting në zonën e lumit të Matit edhe liçenit Ulzës u theksua që ishte një peisazh impresionues edhe ishte vërtet shumë e bukur përvoja gjithë atyre që provuan. Them që këto si thua mesazhe pozitive që dhe media ndërkombëtare po i bën promovimit të turizmit në Shqipëri në nivel kombëtar, po edhe në zonat veçanta, janë hapa pozitiv të cilat ne do të vazhdojmë të mbështesim për ta zhvilluar turizmin në këto zona. Faleminderit. Onde é muito acesso.